Misione të rezolutës 2244, gjithashtu të shërëtërën dhe rikvinin e kuatoriale për përshirin e këti takimin e agentën e Këshillit të Sigurimit. Serbia beson se është në nevojshme që Këshilli i Sigurimit të jetë i hapur dhe i gatshëm të konsideroj të gjitha pyetjet lidhur me pacën dhe sigurinë ndërkombëtare, duke kushtuar vëmendje rolet e parandalimit dhe duke reaguar në situata të cilat vetëse janë shkelje e rezolutës së këtij organi, çojnë rritjen e tensioneve dhe kërcënojnë stabilitetin e rajë dhe sigurinë. Ne nuk kërkojmë për takime vetëm për por që të kontribuojmë stabilizimit në Kosovë dhe pasës në region. Serbia është konstruktive, kredibile dhe partner i parashikueshëm. Për këtë arsye, kemi iniciuar marrëveshjen për dinamikën e takimeve të Këshillit të Sigurimit, të cilat janë ende të nevojshme. Dhe janë mirë dhe shpreh falënderimet e mia tek anëtarët e Këshillit të Sigurimit që jemi pajtuar për këtë çështje të rëndësishme në mënyrë që të shpangemi debateve të panevojshme në këtë organ. Që e më rëndësishme është se Këshilli i Sigurimit do të vazhdoj në shqyrtimin e raportit të sekretarit të përgjeshëm dhe të UNMIK-un. Më lejoni t'ju përkujtoj se Këshilli i Sigurimit vazhdon të diskuton për Bosnën e Hercegovinën dy herë në vit, si dhe për mekanizmin ndërkombëtar për tribunalet penale, dhe askush nuk kërkon që këto tema të hiqen nga agjenda e Këshillit. Dhe vazhdoj të besoj se duhet të gjejmë një mbrojtës të përbashkët për interesat tona dhe duhet të ta tentojmë të arrijmë ato. Dhe ne të gjithë dëshirojmë të zgjidhim çështjen e Kosovës, të gjithë dëshirojmë që kjo të mos jetë temë e Këshillit të Sigurimit dhe të gjithë dëshirojmë që UNMIK-u ta përfundojë misionin e tij në mënyrë të suksesshme. Por megjithatë ky moment ende nuk është afër. Shumë herë kam theksuar se jemi në një udhëkryes shumë delikat dhe i ftoj të gjithë që të krijojnë kushte për ne që të ulemi të flasim konstruktivisht pa parakushte dhe imponim të zgjidhjeve. Më lejoni të përkujtoj se bisedimet mes Beogradit dhe Prishtinës kanë hyrë në vitin e 7 dhe se përparim është arritur gjatë asaj kohe, nga njerë më shumë, nga njerë më pak. Po, kemi biseduar si kryeministër asaj kohe, e kam nëshkruar marrëveshjen e Brukselit. Fatkeqësisht, kjo marrëveshje nuk është zbatuar plotësisht deri më sot dhe tani për tani bisedimet në Bruksel nuk janë duke zhvilluar dhe ju e dini sepse. E di se shumë nga ju do të ftoni të dyja palët që të përmbahen nga aktet e njëjshme dhe të përkushtojnë dialogut. Por mund t'ju them vetëm se Serbia është përmbajtur nga aktet e njëjshme. Nuk e kemi bërë këto akte, do të thotë për arsye të mos, për shembull, as për mos themelimin e asociacionit, as për konfiskimin e pronës Trepçes nga Prishtina. Dialogu është ndalur për një arsye. Vendimit të një anshëm të Kosovës për futjen e taksave të madhërave për Serbinë dhe Bosnjë Hercegovinën për 100%. Ky akt është dënuar nga tërbërësia ndërkombëtare dhe duke përfshirë dhe alatet e Prishtinës të cilet kërkuan nga Prishtina që të pezulloj këtë vendim. Antarë të nderuar të Këshillit të Sigurimit kemi hyrë në vitin 2019 duke pallafaçuar me sfida dhe probleme të shumta dhe zgjidhjet e cilave janë vërtet vështirë të parashikueshme. Vendimi për themelimin e forcave të sigurisë së Kosovës, Prishtina në vend të deskalimit të situatës ka miratuar vendime të palogjikshme për futjen e taksave në mallrat serbe, të cilat janë pasuar me deklarata për Shqipëri të Madhe të cilat kanë për qëllim krimin e destabilitetit në region. Vendimi i jashtëm i Prishtinës për rritjen e taksave për mallrat serbe për 100% dhe në kundërshtim me CEFTA-n është kryesisht vendim i motivuar politikisht
i cili ka ndaluar vazhdimin e dialogut mes normalizimit të për normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës. Anasaj Serbia vazhdon që të besojë se bisedimet janë vetëm në mënyrë e zgjidhjes çështjeve të pazgjidhura. Dhe masat dhe ne nuk jemi përmbajtur nga futja masave reciproke dhe kemi demonstruar përgjegjësi, sens dhe kredibilitet. Taksat kanë për qëllim që situatën e komunitetit serb në Kosovë ta bënë më të vështirë. Përkundër dënimit dhe presionit nga institucionet ndërkombëtare, Prishtina aplikon taksat që më shumë se 2 muaj dhe kjo mund të realizojmë masa pa konsekuensa. Prishtina vazhdon këto praktika, ndërkohë që ne sot ballafaqohemi jo vetëm me rëndimin e komunave e sërbe, por edhe me përpjekjet e tjera për të rimarë verion, përshirë këtu edhe ndërhyrjet e njësive speciale, përshirë këtu edhe arestimin e 4 sërbe në Mitrovicën e Veriut. Prandaj ne përshirë këtu edhe kryetarët të cilët kërkojnë në bashkimin e këtyre komunave në një. Kjo, me gjithatë, ka të bëjë edhe me friksimin e të tjerëve që gjendën në pjesën jugore, sepse kjo, me gjithatë, ka për synim për zënjen e sërve të Veriut, ashtu si që kam bërë për zënjen e sërve në jug. Gjithsesi, Bashkimi Evropian dhe akteret e tjerë të cilët kanë investuar atë shumë, apresim tashmë se çdo marrëveshje do të respektohet sa ko që parimet kryesore të Bashkimit Evropian e njërohen. Rjedha mallrave me vendimet të këqija politike janë të pa paramendueshme sot në shekullin e 21. Gjithsesi, Prishtina mendon edhe thot se kjo është një kundërmasë ndaj Serbisë dhe masave agresive të Serbisë është e pasakt dhe pa vërtet. Në fakt, kjo ka të bëj gjithashtu për shkak të hakmarës që kam pasur për tërheqjen e njohjeve të 13 shteteve të tjera, sepse sqarimin që ata japin është se këto dëmtojnë vetë dialogon. Që nga shpallja njashme pavarësisë në vitin 2008, e ashtu e quajtura Kosovë, a ka lëbuar për njohje, edhe është mbështetur nga disa shtete, por pas të gjithave, disa antarë të këtyre strukturave kanë ftuar edhe shtetet të tjera të mbështesin dhe të njohen Kosovën dhe shpalljen e njashme të pavarësisë. Por se Serbia, asnjëherë s'ka marrë masat e njashme, ne përkundra se i kemi hyrë dialogut dhe përkundër njohjeve që kanë ndodhur për ata të cilët nuk e din, ne kemi rifiluar dialogu në vitin 2012 dhe 19 shtete të tjera ka njohur Kosovën dhe askush s'ka thënë se këto njohje në fakt kanë penguar dialogun. Për shembull, shembulli i Madagaskarit në vitin 2017, askush s'ka thënë se njohja do t'ishte dëmtuese për vetë procesin dialogot. Por në dhjetor 2018, kur Madagaskari vendosi që të tërheqë njohjen dhe Kosovës, disa antarë të këtij këshilli kanë vlerësuar se kjo tërheqje e njohjes është shumë e dëmshme, pra ndaj unë kam nevojë për të kuptuar këtë lloj arsyetimi. Gjithsesi, Prishtina është e zemruar për përpjekjet e saj të dështuara për të interesuar në Interpol, por përpara kërkesës që kishte Kosova për antarësim në UNESCO, Serbia dhe unë, kur ne po apelonim për mbrojtjen e vendodhjeve kulturore dhe ato që të jenë pjesë të agjendës dhe të arritim marrëveshje, gjithsesi, propozimi Hasinove është shurdhër dhe nuk pati kurfar mirë kuptim.
shpërblimi, përfshirë këtu edhe atë Interpolit. Ndërkohë që Prishtina mendonte se nuk ka nevojë të bisedojë me ne për këto gjëra dhe se ka mbështetjen e të tjerëve për t'u antarësuar këtyre strukturave. Ne jemi munduar që të sqarojmë se kandidimi për Interpol dhe UNESCO përfshirë këtu edhe procedura e pranimit, gjithsesi shpangja nga dialogu nuk është një mjedis i favorshëm për t'i iniciuar këto aplikime. Dhe çfarë ndodh? Prishtina inicion procedurën e tahtimimit me 100%, përfshirë këtu edhe shpalosjen e të dhënave krejtësisht të pasakta për një numër shumë të madh të njohjeve për Kosovës, ndërkohë që ka dash pasur nevoj për 36 vota shtesë për të antarësuar në Interpol, ndërkohë që edhe pas kësaj, pas këti dështimi, e dënojnë Serbim që ka penguar këtë antarësim. Ne, gjithsesi, jemi këtu për t'i bërë përpjekjet tona për një zgjidhje afatgjate. Antarë të nderuar, disa prej jush gjithashtu mendoni se Kosova dhe situata në Kosovë është përmirësuar dhe se po kërkoni një rishqyrtim të misionit, mendoj se misioni unë miku të dashtu është më ndryshe nga i që ishte në vitin 1999. Deri atëherë ka pasur afër 5.000 polis dhe 3.066 staf lokal dhe një numër shumë të madh të stafit ndërkombëtar, dhe ka kusht me një buxhet shumë të lartë, ndërkohë që tani është reduktuar për më se 90%, buxheti i saj është vetëm 40 milion, dhe ky buxhet është reduktuar shumë dhe shpejt, dhe shumë e shumë gjëra të këqija ka ndodhur në ndërkohë. Prandaj apeloj që ju mos t'i bëni këto vendime të shpejtuara që sjellin këso lloj gabime. Mendoj se misioni është shumë i nevojshëm. Ramush Haradinaj ka deklaruar dhe ka akuzuar unë mikun dhe sekretarin përgjithshëm se ata po shkruajnë raporte të shpikura, prandaj edhe kam pasur disa thirrje për vendime dhe ndërprerje bashkëpunimi, ndërkohë që Ramush Haradinaj gjithashtu ka akuzuar edhe vetë Bashkimin Evropian se ka ngulfatur dhe mbytur procesin dialogut. Zotri Kryesus, ne i mërpresim gjitha aktivitetet të iniciuara nga gjykata speciale, në kësi shpresojmë që akt akuzat e para të lëshohen dhe të bëhen publike së shpejti, dhe ne jemi të përkushtuar që gjithë kriminelet që kryen krime ndaj serve të sidhen për para drejtësisë. Përfshirë këtu edhe zyrtar të lartë dhe të zinxhirit komandues të së shërtuetur ushtri shërimtare të Kosovës, duke pasur parasysh që ka pasur shumë dëshmi të mbledhura për individë të caktuar dhe krimet që ato kanë kryer në Kosovë dhe në Metohi. Është shumë e rëndësishme që të fletë arrestet të lëshohen dhe që në institucion gjyqësor si ky të filloj punën dhe kjo ka një natyrë që nuk është parë më parë. Një numër i madh i serve dhe jo shqiptarve të arrestuar nga UÇK janë vrarë, disa prej tyre kanë ikur, disa janë lëshuar dhe janë lënë të lirë. Ndërkohë që Komisioni për personat pa gjetur flasim për 400 serb të pa gjetur, ndërkohë që këto hetime duhet të vazhdojnë dhe dëshmi të mblidhen. Gjithsesi, shtëpia verë dhe krimet e kryera në të duhet të hetohen. Dhe kjo ka të bëj gjithashtu edhe me trafikimin e organeve njërësore. Ne shpresojmë që Prishtina dhe të bashkëpunoj me institucionet kompetente dhe të dënohen këto krime dhe ata që të ndrojnë prapa tyre. Kriminili i luftës, Sulejman Selimi, është emëruar edhe këshiltar dhe është një gjë që ka dënuar edhe vetë ambasadori shtetit të bashkuara. Nuk ka shumë hapsir për optimizëm, por duat ju përkujtoj se zotri Selimi, po ashtu, është i liruar me kusht,
sa koqa ai është dënuar për krime lufte dhe krime lufte të kryera kundër serve. Dhe po ky person shkon dhe mbrohet këshilltar i kryeministrit të Kosovës. Mendoj se këto veprime për destabilizim të mos të qeshëm dhe një shmangje dhe një pengesë drejt pajtimit. Dhe vetëm një hap tutje në montimin e lajmeve dhe informatave të paskrupulta për të mbuluar krimet e tyre dhe të vazhdojnë të sillen si viktimë në një konflikt. Ata kesh përdorin dhe manipulojnë me të dhënat, duke inkriminuar serbët për të gjitha krimet e kryera në Kosovë, duke besuar se vetëm ata janë vetëm ato janë viktima dhe se serbët kanë torturuar dhe vrarë. Ndërkohë që një konflikt i armatosur ndërmjet forcave të rregullta dhe atyre që janë guerrile, shqiptarët nuk e përmendin asnjëherë se ka 2097 serb, 97, 96 bosnjak, 78 ashkali dhe 76 maleses, 38 egjiptas dhe 46 pjesëtar të tjerë të komuniteteve të tjera që janë viktima të cilët dikur kanë jetuar në harmoni dhe në paqe. Por le të jetë e dishme për të gjithë se përmbi 2000 serb dhe shumë shqiptar të tjerë të cilët janë të pagjetur janë këto krime të fshehura, sepse këto janë pikrisht krime që kanë ndodhur pas tërheqjes së ushtrisë së Serbisë. Do të thotë pas qershorit 1999, dhe një prej arsyeve është që të fshihen gjurmët e krimeve të QK-s, 377 shqiptar të tjerë janë vrarë nga bashkombasit e tyre. Më duhet gjithashtu të them se 1250 shqiptar janë vrarë nga vetë UÇK gjatë vitit 1998 dhe në fillim të vitit 1999. Dhe dëshmitë e tyre dhe familjeve të tyre janë deponuar tashmë dhe ne ato i kemi. Prishtina nuk ka kurajon që të shpalos krimet e kryera nga këta pjestar, por as të dorëzoj kryesit e këtyre veprimeve. Gjithashtu, Prishtina, ky numër që përfshin dhe që paraqet Prishtina gjithsesi ka një 477 serb dhe jo shqiptar dhe nuk e thot se numri më i madh i shqiptarve ishte gjithashtu i kidnapuar nga vetë UÇK-ja. Dhe atë vetëm pas datës 10 qershor. Kështu që asnjë nga përfaqësuesit e Prishtinës kanë thënë se kjo lista e konsoliduar e personave të pagjetur dhe gjurmimi për ta vazhdon në marrëveshje me organet kompetente të këtij komisioni nën ambrellën e komisionit ndërkombëtar dhe kryqit të kosh. Në të njëjtën kohë, Prishtina heziton të publikoj mbetjet mortore të shqiptarve të cilët janë zhvarosur që nga viti 2001-2017 dhe se si cili prej tyre dhe si cila kërkesë që ka ardhë është për të hulumtuar këto vareza masive. Në anën tjetër, nuk ka asnjë lokacion në Kosovë që është dyshuar të jetë një varez masive me viktima serbe, rome, apo shqiptarë të jo lojal, ato asë që janë kontroluar. 20 vite tashmë pas lufte dhe pas këti konfrontimi. Për kundër shumë kërkesave nga anë ajon që ne kemi parashtruar,
Në raportin e fundit të UNMIK-u thuhet se numri i incidenteve që targetonte komunitetin serb është shtuar për 30% krahasuar me vitin 2017. Atëherë si mund të presim ndonjë progres që do të duhet të arrihej në zbardhjen e listës së këtyre të pagjeturve e LRM të ndërtimit të një shoqërie dhe një mërqenje më të mirë dhe të drejta të njerëzit që vlejnë për të gjithë. Krahas gjitha këtyre numrave që i shpalosa, 20 vite pas pranisë civile përfshirë këtu edhe rezolutës 1224, ku është besuar se prezenca civile ndërkombëtare, dhe po e citoj edhe një herë, a mandatin që ka që të siguroj një mjedis të qetë dhe pajisor dhe një kthim të sigur të gjithë të zhvendosurve. Në anën tjetër, dhunë të nivellit të ujtë dhe jo toleranca flasin nëse këto objektiva të kësaj rezolute 20 vite më pas janë arritur dhe se këto shqyrtime politike që të na mbyllin sy dhe të na thonë se situata tashmë është stabile dhe paqësore, ne nuk guxojmë të lejojmë që kjo të ndodhë. Ne duhet të flasim sot dhe nesër për 200.000 të zhvendosur nga Kosova dhe Metohija, për secilin veç e veç, si çdo person tjetër për cilin flitet sot në Evropa apo kudo tjetër. Tërë gjitha ta kanë të drejtën e tyre të këthimit. Gjithashtu, është thënë se qështjet pronsore do të ishin pjese agendës, ndërkohë që Prishtina ka marrë vendim të njanshëm që të konfiskoj pronat e Trepqës. Më lejoni t'ju thëmë se deri më tashni, Serbia ka paguar 750 milion dhe akoma do të pagoj 200 milion të tjerë të një kredie në emër të shfrytëzuesve që aso koha kishte marrë aso koha në emër të Trepqës në FMN. Dhe Serbia po i paguan borxhet. Dhe si bëhet që Kosova është pjesë e Serbisë, atë nëse jeni shtet i pavarur, pse nuk i paguani vetë borxhet dhe kredite juaja? Dhe nëse situata është kështu si është, atëherë si mund t'i shpallni këto organizata, këto kompani të jenë në pronsin tuaj? Antar të ndëruar të Këshillit të Sigurimit, Serbia është e përkushtuar për dialogon dhe është gashme që të vazhdoj atë. Por, pritet të ndodhë vetëm atëherë kur Prishtina të anulloj vendimin për tatimin. Ne i falenderojmë gjithë ata të cilë kanë denuar këtë mas të Prishtinës dhe kanë kërkuar që ajo të higjet. Në anën tjetër apeloj që të vazhdohet me presionin dhe i përfaqësuesit të Prishtinës dhe që ky tatim të higjet në mënyrë që ne të adresojmë tashmë pasojat e këtij vendimi. Mendoj se kjo do të hapte dyert e bisedimeve. Nëse jo, atëherë do të jetë shumë e qartë që edhe pas gjitha këtyre marrëveshjeve, dialogjeve, do të ulemi vetëm atëherë kur ne do të jemi të shantazhuar. Gjithsesi, më lejoni edhe një herë se të ritheksoj se Serbia do të vazhdoj të mbaj pozicionin që çështja do të zgjidhet përmes dialogut dhe respektimin e të drejtës ndërkombëtare, vetëm atëherë duke shpresuar se para kushtet do të plotësohen, do të vazhdoj të ndjek politikën e paqes dhe presim që edhe pala tjetër të përmbahen nga veprimet njashme dhe provokimet. 20 vite të plota është koha që të haqim një faqe të re për bashkëpunimin e mes shqiptarve dhe serve për një paqe të qëndrueshme. Ju faleminderit shumë, Zotriu Dačić, për deklaratën tuaj, dhe tani ja kaloj fjalën zonjës Flora Čitaku.